Nelle tre par Ritual Corinthas vedo che le tue non mostra del leser. Jemi kapitulli 12 vargu 12. Faqja 201, kapitulli 12 vargu 12. Le të shojmë më të radhe vlezër se shfarë Zotit të të na japë sot në përmjet fjallës të përëndisë. Sepse ashtu si trupi është një, por ka shumë gjymtyrë, dhe të gjitha gjymtyrët e të njëti trup, me gjithse janë shumë, formojnë një trup të vetëm, kështu është edhe Krishti. Sepse të gjithë ne jemi pagëzuar në një frymë të vetme, në të njëjtin trup, qofshin e brenjë apo grek, qofshin sklevër apo të liruar, dhe të gjithë e kemi ujitur në të njëjtën frymë. Sepse edhe trupi nuk është një gjymtyrë vetme, por shumë. Sikur të thosh të këmba, mbasi nuk jam dorë, a nuk jam pjesë e trupit, mos për këtë nuk është pjesë e trupit? Dhe sikur veshit të thoshte, mbasi nuk jam sy, nuk jam pjesë e trupit, mos për këtë nuk është pjesë e trupit? Po ti ishte i gjithë trupi sy, ku do të ishte dëgjimi? Po ti ishte i gjithë dëgjim, ku do të ishte të nuaturit? Por Perëndia ka vënë çdo gjymtyrë të trupit si ka dashur. Po ti ishin të gjitha gjymtyrët një gjymtyrë vetme, ku do të ishte trupi? Kështu pra janë shumë gjymtyrë, por një trup i vetëm. Dhe syri nuk mund t'i thotë dorës, unë nuk kam nevojë për ty. Dhe po ashtu koka nuk mund t'ju thotë këmbëve, unë nuk kam nevojë për ju. Madje gjymtyrët e trupit që duken se janë më të dobta, janë shumë më të nevojshme se të tjerat. Dhe ato që ne i konsiderojmë më pak të nderuara, pikërisht ata rrethojnë me më shumë nderim, dhe të pahishme tona kanë më tepër hije, por gjymtyrët tona të hishme nuk kanë nevoje, por Perëndia e ndërtoi trupin duke i dhenë më tepër nder asaj pjese që i kishte mangut, që të mos kishte përçarje në trup, por të gjitha gjymtyrët të kenë të njëjtin kujdes për njëra tjetrën. Dhe nëse vuan një gjymtyrë, të gjitha gjymtyrët vuajnë. Kurse po të nderohet një gjymtyrë, të gjitha gjymtyrët gëzohen bashkë me te. Dhe ju jeni trupi i Krishtit dhe gjymtyrët e tij veç e veç. Dhe Perëndia i vuri disa në kishë, së pari apostuj, së dyti profetët, së treti mësues, pastaj vepra të fuqishme, pastaj dhuntit e shërimit, të ndihmës e të qeverisjes dhe të larmive të gjuhëve. A janë vallë të gjithë apostuj? Janë të gjithë profetët? Janë të gjithë mësues? A kanë të gjithë dhuntin e veprave të fuqishme? A kanë të gjithë dhuntin e shërimeve? A flasin të gjithë gjuhë të ndryshme? A interpretojnë të gjithë? Por kërkoni me zemër të zjarë të dhuntit më të mira, dhe unë do t'ju tregoj një udhë shumë më të lartë. Amin. Amin. Falenderoj zë Zotin, motra dhe vlezër, për fjale që Zotin a je. Apostulli Paul dërgon letër Korintas ve. E falenderoj më Perëndinë. Po çfarë kishte në Korint që i dërgon këtë letër, motra dhe vlezër? Në Korint, Zoti kishte dërguar, i kishte mbushur kishën, motra dhe vlezër, me të gjitha dhuratat e Perëndisë. Kishte apostuj, profetë, shuroheshin, motra, dhuntin e shërimi, me fuqi të madhe. Ishte kisha në Korint. Dhe përsëri, kishin nevojë, motra dhe vlezër, aleluja, të kuptonin fjallën e Perëndisë. Prandaj shohim që Apostulli Paul më dërgon një letër për të kuptuar në të vërtetë se çfarë bën Zoti në kishë me këto dhurata që i jep kishës. Si e ndërton Zoti kishën, motra dhe vlezër, në frymën? E falenderojmë Zotin.
Dhe këtu, na sjell motra dhe vlezër, të gjithë pjesëtarë të kishës. Të gjithë ata që Zoti i bashkon motra dhe vlezër, dhe i bën, thotë, një trup i vetëm. E falenderojmë Perëndin. Por nuk jemi njësoj motra, aleluja, në dhunti, jo. Nuk jemi njësoj motra dhe vlezër, sepse se cilit fryma i jep si pas dhuntis që do Perëndia të ketë çdo njeri. Lavdi emri të shenjtë. Dikush ka diçka, dikush i jepet diçka tjetër, dikujt i jepet të mësoje, dikujt i jepet motra të profetizoje, dikush mbushet në gjuhë, dikush lutet motra dhe vlezër, aleluja, dikush lutet dhe shërohen. Sjell motra dhe vlezër dhuntitë e shumta të frymës, e falenderojmë Perëndinë. Por nuk duhet të jemi njësoj të gjithë. Jo, më fra dhe blezër, nuk duhet të jemi njësoj të gjithë, duhet të jemi një mendje të gjithë. Po jo njësoj të gjithë, më fra dhe blezër, se po të ishim njësoj të gjithë, thot këtu pak më përpara lexuam, si kur të ishim sy të gjithë, gjymtyrë të tjera, nuk do t'i duheshin me trupin. Si kur të ishim dorë, apo si kur të ishim gojë, më fra dhe blezër, gjymtyrët e tjera nuk do t'i duheshin me trupi. Por që të ndërtohet trupi, motra dhe vlezër, dhe Zoti na krahason me trupin e njeriut këto gjymtyra. Kaq të domosdoshëm, Zotë, jeni për njeri tjetrin. Sepse nuk zgjodhëm ne njeri tjetrin, motra dhe vlezër, por na zgjodhi Zoti dhe na bëri një trup të vetëm në kishë. E falenderojmë. Dhe kësoni, Zoti, atë që është i domosdoshëm në këtë trup, motra dhe vlezër, aleluja. Por çfarë do t'i e i dha? Atë që Zoti do t'i japë për të forcuar, motra dhe vlezër, këtë trup, lavdi emri të shenjë, që e drejton vetë Krishti. E falenderojmë, Perëndinë. Dhe thotë, ashtu si trupi është një, por ka shumë gjymtyrë, dhe të gjitha gjymtyrët të njëjtit trup, megjithëse janë shumë, formojnë një trup të vetëm, kështu është me Krishtin. Shikoni, thotë, trupin. Si është formuar trupi i njeriut, motra dhe vlezër? Sa gjymtyrë janë në trupin e njeriut? Kështu është dhe me Krishtin, lidhja jonë të jeni një mendje, vlezër. Një mendje, mendja jo në është modra dhe vlezër Krishti, të bëhet vullneti i Perëndisë. Kjo jemi një mendje, këtu jemi një mendje të gjithë, vullneti i Perëndisë në jetën tonë. E falenderojmë Perëndinë. Po unë nuk jam si vllai, po unë s'kam atë dhunti që ka vllai. E falenderojmë Perëndinë. Shikoni modra dhe vlezër, po të lexojmë në fjalën e Perëndisë, vazhdimisht do të shohim të gjitha përgjigjet e pyetjeve tona. Kur Jezus Krishti i dërgoi të 70-të motra dhe vlezër që të predikonin fjalën e Perëndisë, ju bindeshin demonë, shëronin motra dhe vlezër, predikonin fjalën e Perëndisë dhe njerëzit pranonin. Dhe kur u kthyen thotë tek Jezus Krishti, ishin të mrekulluar. Ishin të mrekulluar sepse Zoti ju kishte dhënë një fuqi të tillë, e falenderojmë Zotin, dhe i thamë, Zot, edhe demonët na bindeshin, shëroheshin njerëzit, lavdi emri të shenjtë. Por, motra dhe vlezër, këtu duhet të kemi kujdes, çfarë ju tha Zoti? Zoti ju tha, mos u gëzoni për këto. Mos u gëzoni për këto dhunti, për këto dhurata, lavdi emri të shenjtë. Por çfarë, pse të gëzohemi? Që emrat tuaj u shkruan në librin e jetës. Kjo është më e rëndësishmja, motra dhe vlezër, aleluja. Kam bërë vullnetin e Perëndisë, erdha në kishën e Perëndisë, Zoti më solli, e falenderojmë Zotin. Bërë atë që desh Perëndia, Zoti më zgjodhi. Më çliroi, nuk jam maj që isha, jam një krijesë re. E falenderoj Zotin, emri im u shkrua në librin e jetës. Sepse jeta ime ndryshoi, nuk kam më dëshira që kisha më përpara, nuk jam më aty ku isha më përpara, për këtë gëzoni, thot Zoti.
sepse na qlirojnë motra dhe vlezër nga mëkati, sepse vërtet pa më dorën e Zotit në jetën tonë. Ndryshoj jeta ime, për këtë gëzohë motra ime, vla ime, aleluja. Dhuratat që Zotit në përmjet frymës e shenë, na jetë, është tjetër gjë, është tjetër gjë, motra dhe vlezër, ndërton kishën Zotit. Na jep fuqi, motra dhe vlezër, aleluja, të gjithve, me njeri tjetrin, të gjithve na jep fuqi. Duke parë një motër të mbushur me frymë të shenjtë, duke parë një vëllë duke profetizuar, duke parë një vëllë që vëdorën motra e me vllajin dhe shëron, të gjithve na ndërton. Nuk ndërton njerin, por të gjithë kishën. E falenderojmë Perëndinë. Prandaj thot Zoti, jemi motra dhe vlezër, kaq të domosdoshëm për njëri tjetrin, pavarësisht nga durata që na ka dhënë Perëndia. Jemi të domosdoshëm. Nuk mundet, motra ime, vllajim, të ndarë të jemi një mendje, të ndarë të jemi bashkësi. Jo, motra ime, vllajim, aleluja, bashkë, thot Zoti. Ata ishin bashkë, kisha e pare krishtere, motra dhe vlezër. A nuk kemi dëshirë dhe ne të jemi kisha e Perëndisë, kisha e pare krishtere? E falenderojmë për. Por çfarë na mungon, motra dhe vlezër? Na mungon Zoti që ta bëjë një gjë të tillë. Zoti thotë, këtu jam, bitemi, ju presto, e jani tek une. Ata ishin bashkë, një mendje. Por çfarë na mungon që s'jemi një mendje, motra dhe vlezër, aleluja? Sepse i ligu na fshin mrekullinë që ka bërë Zoti në jetën tonë. Harojmë, motra dhe vlezër, atë që Zoti bëri. Ku isha më përpara? Cili isha unë më përpara? Çfarë i kërkoj nga Zotit kur erdha në fillim? Çfarë më tregonte Zoti kur erdha në fillim në kishë? Kur Zoti më solli dhe më mbante në krah? E falenderojmë Perëndinë. Shikoj nga Zoti. Shikoj një mrekullitë e Perëndisë, çuditesha me veten time, si e lash edhe këtë gjë, po unë pak të gjës mund të jetonja, si mundet që të shkëputet nga mua kjo gjë? Zoti, bëri mrekullinë jetën tënde, të çliroi dhe tani të tha, bija ime birim, ecë, të lëshoi që ti të ecësh vetë. E falenderoj me Zotin, motra dhe vlezër. Të lëshoj që ti të ecësh vetë dhe të mësohesh të ecësh. Jo gjithmonë, motra dhe vlezër, duke në mbajtur në krah Zoti. Zoti është gjithmonë pranë nesh. Zoti banon në ne, por ne duhet të forcohemi, motra dhe vlezër. Të forcohemi gjymtyrët tona. Ashtu si në fillim Zoti na tregoi madhështinë e tij kur na çliroi nga bota, kur na solli dhe ne shihnim mrekullinë e Perëndisë. Ai Zot është përsëri, motra ime, vllai, aleluja. Ajo dashuria e Perëndisë është përsëri, motra dhe vlezër, aleluja. Po në mua çfarë ndodhen që nuk jam si qisha më përpara? I ligu, lufta, forta që kërkohet, motra ime, vllai, aleluja, për të ecur ti me Perëndinë. Dhe që të ecim me Perëndinë, motra dhe vlezër, që të ndryshojë gjendja jote e imja e të gjithve. Çfarë kërkon Zoti? Çfarë na tregon Zoti? Zoti na tha, bashkësia. Zgjidhja ku është? Në bashkësia, motra dhe vlezër, aleluja. Bashkësi me kë? Bashkësi me Perëndinë, bashkësi me vlezrit, bashkësi me frymën e shenjtë, bashkësi, motra dhe vlezër, kudo ku jemi me Zotin. E falenderojmë Zotin. Këtu do ta gjejmë, motra dhe vlezër, çlirimin tonë, në bashkësi me njëri tjetrin. Aty ku janë bashkë tot Zoti, jam unë mes tyre. E falenderojmë Perëndinë. Ata që janë mbledhur në emrin tim, jam unë atje tot Zoti. Ati do t'a gjejmë Zotin, ku t'a gjejmë Zotin, motra dhe vlezër, në këtë gjendje që jam unë tani, me tërto probleme që jam unë tani, ku do t'a gjejmë Zotin? Po si e kalon ditën, motra ime dhe vllai? E kërkon Zotin? Apo kërkon të gjejmë zgjidhje si pas mënyrës tënde? Kurse Zotin të ka dhënë një zgjidhje shumë të thjeshtë që ti nuk e shikon. Cila është zgjidhja? Eja të kune, dhe Zotin. Lërë qdo gjë në mua, dhe Zotin. Beso e këtë gjë, motra ime, vllajim, aleluja. Mos të shiko problemin të madhë, sepse zvoglon Perëndinë.
por lartësoj, Zotin tënd, Perëndin tënd, motra ime vllajim, aleluja. Mese, me këtë që thot Zoti, lër çdo gjë në mua dhe Zotin do ta shohësh se sa i madh është Zoti yt, motra ime vllajim. Kush është ai që i bindet deti, era motra dhe vlezra, aleluja. Kush është ai që ti adhuron, motra ime vllajim, ai që ngrej të vdekurit, ai që shëron, motra ime vllajim, ai që ngrej të paralizuarit. Kush është ai Zoti që ti adhuron, është motra ime vllajim, aleluja. Që mund të bëje gjithçka për ty, gjithçka, sepse e tregoi këtë gjithçka, motra dhe vlezër, aleluja. Me se e tregoi? Me dashurinë që tregoi për ne në kryq, motra dhe vlezër, aleluja. Aty shohim dashurinë e Perëndisë, se sa Zoti më do mua. Se ku është Zoti për mua? Në kryq, motra ime, aleluja. Në kryq është Zoti për ty. Derdi gjakun, deri në pikën e fundit për ty. Që ti të çlirohesh, që ti të shpëtohesh nga të gjitha problemet, që ti të jetosh, motra ime, vllajim. Për këtë e bëri, përse e bëri Zoti këtë gjë për mua? Që ti të kesh jetë të përjetshme, që ti të mos zhytesh në lot, që ti të mos rëndohesh, motra ime, nga problemet që ke në këtë jetë. Për këtë e bëri, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse deshi kaq shumë botën, thot Perëndia, sa dha birin e vetëm lindur, sa dha dashurinë, motra dhe vlezër, për ne të gjithë, që ne të shpëtohemi nëpërmjet ti. E falenderojmë Perëndinë. Prandaj, motra dhe vlezër, Zoti na sjell në këtë fjalë sa dashuri duhet të kemi ne për njëri tjetrin, sepse kur ja kemi bërë njëri tjetrin, ja kemi bërë Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Kur duam njëri tjetrin, duam Perëndinë. Me vepra do të tregojmë, motra dhe vlezër, se sa ne duam Perëndinë. Jo vepra do të na shpëtojnë, por do të tregojnë besimin tënd dhe timin, motra dhe vlezër, aleluja, me ato që ti bën në jetën tënde, se si sillesh, se si vjen, se si e do vllajin, se si e do bashkësinë, se si e do fjalën, se si qëndron në fjalën e Perëndisë. Me këmëngullje, ata thotë përpiqeshin të zbatonin fjallën e Perëndis. Me këmëngullje, qëfar tha Zoti në fjallën e Perëndis? Këtë gjë, do të apejmë, po unë kam këto pengesa, do t'i lejtë gjithë të gjërat dhe do bëj vullnetin e Perëndisë. Sepse, Zoti thotë, kush ka lënë çdo gjë për atrin tim dhe unë nuk i kam dhenë 100 fish? Dhe Zoti është besnik dhe i vërtetë, motra dhe vlezër, aleluja. Le të lejmë çdo gjë në dorë të Zotit. Le të besojmë me fuqi, motra dhe vlezër, aleluja, në Zotin dhe do të shohim madhështinë e Perëndisë. Dhe do të shohim se si Zoti do zgjidhë edhe këtë problem. Amin. Haruam më përpara, motra dhe vlezër, se si Zoti na solli. Se çfarë pengesa kishim në këtë botë? I tha dhe Pietri, motra dhe vlezër, nëse je Zoti, bëj që të ecë edhe unë mbi det. Dua të ecë dhe unë si ty, dua të bëj dhe unë atë që bën ti. Dhe Zoti na tha, do të bëni mrekulli akoma më të mëdha nga ato që keni parë, kur të merrni frymën e shenjtë, frymën e Perëndisë. Dua dhe unë, tha Pietri. Eja, i tha Zoti, eja, mundesh, po ti jesh në praninë time, mundesh të bësh çfarë do lloj gjëje. Falenderojmë Zotin. Dhe zbriti thot nga varga, motra dhe vlezër, dhe eci mbi det. Eci mbi det, u bë një me Perëndin, njësoj me Zotin, ecë të mbi det, motra dhe vlezër, aleluja. Po mundet sot të ecësh mbi det, mundet, motra dhe vlezër, në këtë botë që na rrethon të mëkatit, ne të ecim pa mëkat, ne të ecim ashtu si çdo Perëndia, mundet vlezër, aleluja. Ashtu si që Pietri, eci mbi det, dhe ti, motra ime vllajim, mundesh të ecësh mbi këtë det mëkati. Por çfarë të ndodhen? Të ecësh me Zotin. Amin. Duke parë Perëndinë, duke zbatuar fjalën e Perëndisë. Dhe Pietri shikon të Jezus Krishtin, motra dhe vlezër, dhe ecëte mbi det dhe çdo gjë ishte asfalt. Ecëte mbi det, motra dhe vlezër, shikon të Jezus Krishtin dhe mrekulloi. Ku jam? Dhe ne, motra dhe vlezër, shpeshherë Zoti na ka mrekulluar të gjithë. Ku jam? Si u zgjidh ky problemi? Si mund të bëhet kjo gjë për mua? Ecën mbi det,
motra ime vlajim, aleluja, sepse por shikon.